Arbana Osmani sot filloi një prillin me një gënjeshtër mjaft unike, por diçka nuk shkoi ashtu siç duhej. Djali të saj Jonit duket si dështoi prengu që kishte planifikuar. Ai me një Nutella kishte lyer tualetin duke shukuar si fillim Arbanën, por kishte harruar ta largoj kutin e Nutellas nga tualeti. Arbana filloi me të qeshur ditën e sotme dhe duke na treguar të gjithëve me anë të një videoje.